Valuta dhe huaja po fitojnë pikë në mënyrë të qëndrueshme kundrejt lekut. Euro, moneda kryesore që qarkullon në Shqipëri, këmbehet me 110 lek. Ajo po rritet në mënyrë progresive dhe ka fituar 7 pikë gjatë dy javëve të fundit. Edhe dolari amerikan po këmbehet me 100.5 lek, paundi për 127.4 lek dhe franga zviceriane për 114 lek. Dobësimi i lekut në këtë periudhë duket i pazakont, pasi sezoni turistik është në kulmin e tij dhe prurjet e mëdha të valutave nga turistët historikisht e kanë forcuar monedhën vendase, por ndërhyrjet e Bankës Qendrore në tregun valutor besohet se janë faktori kryesor që kanë ndikuar në rritjen e kursit. Banka e Shqipërisë ka vendosur zyrtarisht të rrisë shumën e planifikuar të blerjeve të valutës për vitin 2023. Sipas informacionit të përditësuar, shuma e parashikuar e blerjeve për vitin kalendarik do të jetë në intervalin mes 220 deri në 300 milion euro.